Ambientalistët i kërkojnë gjykatës së Durrësit të marrë një vendim mbi çështjen Veljera, pasi prej qershorit kur u pezulluan punimet, sheshi ka mbetur një kantier i hapur që pengon qytetarët dhe krijon një pamje të shëmtuar. Sazan Guri, i shoqëruar nga përfaqësues të shoqërisë civile, apeloi gjyqësorin të mos ndikohet nga ekzekutivi, por të vendosë drejtësi që sipas tij është bllokimi i punimeve, ndërsa seanca gjyqësore e radhës zhvillohet të mërkurën. Procesi të shkojë sa më shpejt në fund dhe jo të shkojë Veljera në fund. Po të shkoj procesi në fund dhe mos ndodhi që mbas Veljerës ai mund t'japi një mas gjobe apo të gjenë një mekanizm se si kjo u ndërtua dhe ne nuk fituam asgjë në këtë përpjekje që kemi bërë. Është të paktën 100 vjet e ndit pra që ligji thot asnjë centimetër kub beton në zona arkeologjike, siç e keni këtu, që është kjo zona arkeologjike e nivelit A. Projekti për folur Veljera ka 3 muaj që është bllokuar me një vendim të ndërmjetëm, teksa situata pezull krijon shqetësim për qytetarët e Durrësit, të cilët kërkojnë një zgjidhje përfundimtare për të.